Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV për të sjellur lajmet, ngjarjet më të fundit, por edhe për të analizuar situatat më të fundit nga jeta e artistëve shqiptar. Fillimisht një herë ju uroj që të keni një ditë të bukur, të keni një ditë të mbar, të keni një ditë me energji të mirë pozitive, të keni një ditë me energji të bukur shpirtërore dhe të marrim më të mirën që kjo ditë do të na falë. Ne besojmë në të mirën dhe të marrim më të mirën e kësaj dite. Dua të nis këtë ditë maraton komentimesh me Brikenën dhe Mateon. Në fakt, situata e Brikenës dhe Mateos, marrëdhënia e tyre, pikpyetjet që ato kanë krijuar tek publiku shqiptar, kanë ngritur një interes të jashtëzakonshëm për të ditur se çfarë flasin dhe çfarë po ndodh me to. Tani, këto lloj kuriozitetesh, gjithmonë te artistët kanë përfitime. Përfitimi është i dyanshëm, si nga ana e Mateos, ashtu dhe nga ana e Brikenës. Në të gjitha dimensionet, fitojnë lek, do me thënë ofertat janë më të mëdha tek ato të dy, vëmendja aktualisht është tek ato, do me thënë çfarëdo që ato të hedhin në rrjetet sociale, qoftë një reklam shumë të vogël, tepër të vogël, do me thënë vëmendja është tek ato të dy dhe arrin të marrin atë që në të vërtet ato duan të marrin. Dhe këtu lindën pyetja se në të vërtet çfarë po ndodh me këtë çift. Unë dua të ndaloj tek disa mesazhe, tek disa komente që qarkullojnë lart dhe poshtë, që realisht ka gjenerat, ka fansa që e besojnë atë lloj komenti. Do me thënë e besojnë atë lloj statusi, atë lloj qëndrimi të një X personit, i cili në fund të ditës ka dhënë mendimin e tij, edhe pse është një mendim i dhënë me shumë bindje, por rezulton që të jetë mendim i gabuar. Për të dhënë një mendim për një çift, dhe sidomos një çift publik, duhet të bëjmë analizën që në ditën e parë të tyre të njohjes, marrëdhënien se si ka shkuar, deri tek momenti parafundit. Dhe momenti parafundit i këtij çiftit ishte dashuri, nuk ishte ndarje. Qarkullon një lajm lart dhe poshtë që Mateo gjasme pas ka tradhëtuar Brikenën, dhe kjo pas ka qenë arsyeja pse Brikena e pas ka nxjerrur atë statusin me zemrën të thyer dhe që ka ndarë nga Mateo. Tani, nga të gjitha burimet që kam unë, nga të gjitha informacionet që kam unë, edhe pse janë shumë të pakta, por janë me pesh, Mateo nuk mund të bën një gjë të tillë, sepse Mateo e ka dashur dhe e do Brikenën me të gjithë qenien e tyre. Tani, unë jam i bindur, jam shumë i bindur, që kjo ndarje fiktive nuk ka ardhur në asnjë mënyrë, as nga tradhëtia, as nga mashtrimi, as nga urrejtja për njëri tjetrin, as nga mosdashuria. Kjo ndarje për publikun ka ardhur vetëm për një arsye të vetme, për interesin e marketingut të tyre. Do me thënë, Mateo dhe Brikena janë të përzgjedhur nga televizioni Top Channel që të vazhdojnë një rrugtim në këtë televizion, të kenë emisionet e tyre. Zakonisht producentët e emisioneve, do me thënë kjo është një lloj prapaskene që unë dua t'ju tregoj, producentët e emisioneve u japin emisione atyre personazheve të cilët kanë jashtëzakonisht klikime, dhe unë mendoj që Mateo dhe Brikena, për të patur veten e tyre aktiv, për të qenë viral edhe në për emisionet e tyre, ato janë duke luajtur këtë lloj mekanizëm marketingu, që do me thënë gjithmonë të shesin produktin e tyre, se në fund të ditës, në një farë forme, në media, ti duhet ta shesësh produktin, me apo pa gënjeshtra. Kështu që shoh që Mateo dhe Brikena kanë përzgjedhur një rrugë që nuk është një rrugë e lehtë, është një rrugë shumë e vështirë, sepse kjo ka dhe kosto pagese,
Mund të kesh urrejtjen e publikut, mund të marrësh inatin e publikut, mund të marrësh mlefin e publikut, por unë mendoj që Matteo dhe Brikena kanë menduar medaljen e të dy anëve, domethënë, për atë gjën të cilën ato dëshirojnë, domethënë, ta bëjnë te publiku. Tani, unë e di që Matteo ka një emision, Matteo do t'jetë në Shizon Top, dhe ne të gjithë presim që të dielën Matteo të thot diçka. Po në thelb Matteo nuk thot asnjë gjë. Se po e tha Matteo humbet kuptimi. Dhe Brikena në të njëjtën gjë, presim që të thot diçka, nuk do të thot asnjë gjë. Ato do të jenë profesionist në formën e tyre, por jo në jetën e tyre private në për emision, domethënë s'do flasi për jetën e tyre private. Kështu që të gjitha ato lajme që qarkullojnë për Mateon dhe Brikenën, që Matteo pas ka tradhtuar Brikenën, Brikena që nga thyer, apo Brikena pas ka qenë koklart, apo Brikena që ka idhëruar që Matteo pas ka shkuar për Bajram, etj, domethënë lajme të pakuptimta, janë të gjitha gënjeshtra, nuk janë të vërteta. E vërteta e gjithë kësaj çështjes aktuale, unë flas për këtë që ndodh tani, për mendimin tim dhe informacionet që kam unë, është që Matteo dhe Brikena janë thjesht duke bërë një mekanizëm marketingu dhe asnjë gjë tjetër përpos kësaj. Unë shoh një Briken që është shumë e lumtur, shoh një Briken që është shumë happy, që ka realizuar ëndrrën e saj, që ka realizuar dëshirën e saj, që në një farë forme ka realizuar dhe misionin e saj për të qenë pjesë e televizionit Top Channel. Në Top Arena nuk është keq, domethënë është një spektakël që Brikenës do t'i dhuroj një dimension krejtësisht tjetër që ne në të vërtet nuk jemi mësuar që ta shohim Brikenën, dhe nga ana tjetër kemi një Matteo i cili po përgatitet për një rrugtim të bukur televiziv, i cili është Shizon Topi. Pa marrë parasysh pozicionet se ku do të jetë Matteo, ku do të jetë Brikena, unë jam i bindur që asnjëri tjetrit nuk i mbetën hatri. Dhe jo më kot ndodhen ky mekanizëm që dhe Top Arena të jetë ndjekur si emision gjatë verës, sepse gjatë verës zakonisht bie shikueshmëria nëpër media, edhe Shizon Topi të jetë ndjekur. Domethënë, shumica e ndjekin Shizon Topin tashmë për Mateon, që të tregon Matteo të vërtetën e tij në marrëdhënien me Brikenën, gjë që nuk do ndodhën kurrë, dhe nga ana tjetër do ta ndjekin Top Arenën aty ku do të jetë pozicionuar Brikena, për faktin që domethënë Brikena të thot diçka për Mateon, të flet diçka për Mateon, dhe në thelb mund të kemi një emision të dy fisht, ku Matteo dhe Brikena do të jenë të dy së bashku, dhe aty ku mund të ndodhen edhe gjëma e madhe, në kuptimin që domethënë Matteo t'i propozon Brikenës një martesë, ashtu siç edhe flisnin gjatë gjithë kohës. Nuk mund ta besoj një marrëdhënie e cila u bë shumë private në familjarët e tyre, shumë serioze, të përfundon pa një pikë kuptimi. Domethënë kjo është ideja ime dhe të gjithë lajmeve që qarkullojnë lart edhe poshtë.